qoj në studio Demiri dhe Thëllënza. Thëllënza atje. Përshëndetje Ardit. Përshëndetje, mirë se vjen. Respekte. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, dashur. Përshëndetje, përshëndetje. Mund të shkosh. Respekte. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Përshëndetje stafit. Faleminderit që ke ardhur, Demir. Faleminderit juve që të zgjidhim problemin. Po. Akoma nuk është zgjidhur. Është zgjidhur problemi, apo jo? Mos i lër njerëzit tani pa frymë. Se ne sot kemi ardhur themi që u zgjidh. Bosjeshja jote tregon këtë gjë. Të themi atë të vërtetën. Dakor, ashtu është, po të shikojmë deri në fund. Jemi takuar vazhdimisht në zyrë, apo jo? Po. Për këtë do flasim tani. Flasim tani, po. Mbas asaj nate, çfarë ndodhi? Po Demir. Kjo gjë po shkon deri në fund. Me mirë kuptim, të shikojmë se si do zgjidhet. Demir, më the dua ta shes banesën, unë ta gjeta blersen. Po. Se do më përgjigjesh me po, bravo. Më the zonja Eni, për kaq para, unë ta gjeta edhe një herë aq më shumë. Po. Bravo. Ram dakord që do shkojmë tek noteri, po. Dhe do kryem tëra veprimet. Po. Por na vure një kusht. Dhe unë për këtë kushtin kam ardhur sot, se çfarë më le, ta kam kryer. Këtë kushtin tani në fund, të kam vënë prapë përballë motrës tënde me shumë halle, me sa e di unë. Po të kishte halle jo, po të kishte halle, nuk do shkonte, të merte lek për të shkuar në për restorante dhëndri, goca, po do shikonte jetën e djalit që të pliqeronte me djalin. Që sot djalin e ka jashtë shtëpisë. Po janë zgjidhjet e asaj. Nga ka preferuar të qëndrojë. Janë zgjidhjet e asaj. Zgjidhjet e asaj, mos i vim. Edhe sot po i vuaj unë, edhe familja ime, edhe mamaja ime. Po i vuajmë. Për gabimet që ka bërë ajo. Përse po i vuani ju sot? Unë sot po i vuaj, se ato lekgjaku, Ardit, po ti kisha, unë do kisha bler shtëpi në Itali. Edhe në vend paguaja qira, në vend paguaja qira, unë paguaja bankën atë. Me 30.000 euro nuk blen dot shtëpi në Itali. Jo, jo, unë po të kisha banka nuk blen dot shtëpi në Itali. Ne të kemi shumë. Me në vitin 2015 kur unë i kam marr lek, i kam dhënë lek, thonë se kam patur më shumë lek, sepse në atë moment unë mora lekët e aksidentit që ndo mendova. E kuptova, po. Ke bërë një aksident, ke marr dëm shumë. Mos të jepja ndihmë motrës time, unë atkoh do jepja një pjesë bankës në Itali, edhe pjesën tjetër do më ndihmonte banka. Unë do pagoja kredinë e bankës, kur në kohë, për 15 vjetë unë nga paguaj të qera. Këto lek nuk do të ishin qera, po do ishte banesa tënde. Pagesë e bankës. E bankës për një shtëpi tënde. Po, jam shumë dakord. Unë nuk hedh poshtë asnjë sakrificë tënde. Kjo, jemi falenderues për atë moment të vështirë që i ke shtrirë dorën motrës. Kjo është motrës. Nuk më dihet, kjo është ajo që nuk më dihet nga anë e motrës time apo nga anë e mamës time. Me të gjonë Demirin, të lutem. Pra ti je mirë njohëse vajtë. Ato që ka marrë Demiri, unë ja kam falë. Ato që ka marrë Demiri. Qa ka marrë, qa ka marrë? A, bravo. Lekët që ke marrë. Lekët, shpia, të shitet, si që kanë edhe radhën e parë, a i do marrë 20 milion. Qa ka marrë Demiri, nuk për e kuptoj, qa ka marrë Demiri? Ku janë dokumentat që ti vërtetonë se radhën e parë, the që unë, vlajim, ka marrë 26 milion. Kur në i ko, janë të registruar fjallet e tua, fjallë për fjallë. Me gjitha lekët e vlandë, gjitha ti, ne litrim mis rrugvet. Ka marrë letrat, një minutë. Të thash 20 milion do marrësh, edhe 22 do t'i marrun. Atere, e, ne nuk donin të thonim shumën, po ju e të rrgojë shumën, po? Ti kërkon qiqa në hel, edhe vazhdo kërko qiqa në hel. Se ti nuk je askushi. Unë si jam askushi. Ti nuk je askushi. Ti je thjesht flënta që ke banuar në atë shpi, edhe për fajtë tënde ke humbu shtëpinë. Dë gjo, sonë të vjenë Matilda, nëjësë shpia në shqitje, ti do marrë 20 milion, kjera do të marrë. Nuk marrë këshu si thua ti, maj, do të.
Nuk marr kështu si thua ti. Po pse si e dakord tani zot dhe mirë? Ne e shitëm më shumë se ju. Po pra po. Që thash, shtëpia do shkoj ashtu si do shkoj. Po. Siç kemi rënë dakord. Po. Unë do të marr ato që kemi folur bashk. Po. Dhe flandat të shkoj edhe të pa mbetjesë po ndërhyjnë në pjesë, të paguaj edhe taksat e kashi shtetit. Po tani ajo do marri më pak. Të paguaj edhe taksat se tani çu bie. Atë detyrimisht sepse unë po them edhe një në sajt asaj. Kam bërë një sakrificë të madhe që nuk më dihet se sot ajo do të ishte në këtu e 15 vjet do të ishte në katër rrugëve. Unë e lash në shtëpi, ajo, domethënë ajo shtëpi ka vlerën 350 euro. Unë e kam lënë për 150 euro. Po ti bëjmë llogari. Po prapë me qiraj ke lënë, prapë me qiraj ke lënë. Po të ri, domethënë prapë me qiraj. Po të ri me 150. Po të motër me qiraj ke lënë. Unë do të lënë me qiraj. Po ti se për qiraj laja bankën. Po prapë pikërisht me qiraj. Po ti ishe me qiraj laja bankën. Po unë kam qenë ngusht, kam qenë keq, i kërkova ndihmë. Ke qenë keq ti. Po jo, ti ke qenë vetëm prishje jetë familjeve. Edhe ti ke lekët edhe këtë qira. Ti ke prishur vetëm familjen tënde edhe kërkon prishje edhe familjen tonë. Unë s'kam prish gjë familje. Po prish tim familjen tënde me trutet tuaja.